Por nuk është e drejtë kjo. Gjykatës, unë ju bëj apel gjykatës e të Kosovë, që ata që e kanë morë këtë vendim, nuk më mërë meni ata që i flasin Shqipë në shpitë vetë. Se po të veç të kishë 200 gram gjakë shqiptore e gjykatës, kur këtë vendim se kishë morën? Vetëm produkti Coca-Cola-s kushton mbi 55 milion euro në vjetë, vetëm produkti Coca-Cola-s, jeni të jaqu Serbijës, mërë zoti pa ju marrumës me to popull. Nuk bon ashtu.